Îndrăzneții îți dau și cu asta, nu se pot acum o mine televiziune în vecea ne emisiune të më të ri. E sot bashkë me mua është një mësafirë shumë shumë e talentuar, e kush ajo e kam flasin që ta kam sot në emision. Përshëndetje. Përshëndetje. A më në shpak më në prezentu që më njohë pak të shikueset? Po, unë jam Trinka Albertinca, jam 10 veqare, jam në Lismir, në shkollën Lismir në Lismir. Okej, okay. Pse ti merresh me një sport? Cili është ai sport dhe pse e zgjidhe atë sport që ti tash ta ndjekësh? Unë jam në sportin e volejbollit, mua më pëlqen sporti i volejbollit sepse pe që moshës 6 vjeçare e kam luajtur edhe babën e kam trajner. Okej, ti ke fituar dhe çmime? Po. A ke luajtur ndonjëherë shkollë që kanë pasur gora dhe të që ke luajtur apo po kam luajtur e kam marrë vendin e dytë në gora komunale të shkollës. Okej, ti ke dhe çmime që kemi edhe këtu. Cili është nga këtë çmimi preferuar jot ose ti tregon gjithë se cilët lirat e veta. Po kë, qëpar lire ka? Kë ka lirën se ka marrë vendin e tretë me u 4 meqa në pej. Okej. Okay. Kë tjetëri e ka lirën për? Që ka marrë vendin e dytë në turnirin që ka bërë në Prishtinë. Okej. Okay. Pastaj kë është i fundit me sa di, apo? Po. E ke marrë vetëm këto tri, a ke mend që të vazhdosh ende? Po. Cilin nga këto tri që unë i tash vetëm sa i kam në duar, që e kitë më të preferuarën? E kam atë që kam marrë vendin e dytë në Prishtinë. Vendin e dytë në Prishtinë. Faleminderit shumë që ishe sot bashkë me ne, ne punojmë shumë bashkë me ty. E të uroj shumë suksese, herën tjetër është më shumë me këto çmimet e tjera, që do fitosh edhe jashtë Kosovës shpresoj. E tani me të dashur, mirë pafshim.